Po nona shaka hjekë, ke si mi përvini kërë më thera si më rritë jetima. Viki gjynava, ne ishe 12 vjetë hinsha i milsha. Se më viki gjyna finone. Edhe ka pos marak, dhine për ditë, do duke me e dhi ka dyja. Atëherë kushtet ma të liga e në kon po lezeti e kon ndryshe. Qysh u kon jeta juve në Kërrnicë atje te baba kur je kon? Po me njerë kështu kon, po na metëm jetima. Pse keni met jetima, çka ka ndodhur? U kanë hup në të ushtrijat e mëshme, boba. E mu më kish pas lonë dy javë dite. Vllazni motra tjera ke pas? Një, një vlla kam, një, dy motra jena, aja motra ma ka dyrën e hjekë, ardhupe, se në Kërrnicë ka pemë shumë, ardhupe qërshije, e tani babë s'kesh, vlla s'kesh, u prish dura, E çoi nona në Klinë, pej Kline e çoi në Prishtinë, kish thonë, shka ki prunë tash dyrë, jo po s'ka prish. Ja kanë hjekë, ka dyrën e hjekët. Vllazni, vlla s'pas ka pas? Jo, një vlla, veç një vlla. Vlla, jo, vlla ma i madhi, motra, unë ma e vogla. Qysh e keni pas kushtet, tash babën s'e ke pas, a keni pas, a keni pas mundësi, a ju ka nimu mixhallarët, a najkush? Alloj, Qysh keni jetu? Një mi, një mi, që më kojë mirë, një se konë heq. Pse? Se që është i mrapsht. Po në unë asha ka hjekë, dhe kësi mi përvini kërë më thera si më rritë jetima. Kushtet e këqija? Po i pëzbeli. Sa vjet i ke pas kur ja ke nis me hi nonës krah në punë shpisë, si thojnë me nimu me kah punë të shpisë, mu përzi? 12 vjet. Dhe atëherë ma shumë gjo. Ka pas, ka dy, tri copa me mjelë, i bëjnë shumë bashqe poshtë, këtë e lartë dhe në livadhe i në ko. Viki gjynava ne, ishe 12 vjetë hinsha i milsha. Se më viki gjyna finone. A i dishe këto punë të shpisë me gatu e me la e me fshije? Jo, me fshije, me po e me gatu. E vogël jam ko. A je kon e lehtë me, me qatë motrën që po thu se ka pas dorën? Po i në ko bashkë. Ajo ma e madhe se ti? Aja, vllau ma i madhi, motra, unë e ma vogla. Se mu dy javë më ka lënë baba. Po, masi që u martu motra te mete vetë, ai te shpia u mërzit, që që shkoj motra te burri? Që është mërzitesh për motër? Po shka me bo? Sa vjet i ke pas kur të kanë dhonë me të qu te burri? Këtu jem ardhën Pa i bo 18 jem martu. Për 18 e pa i bo jem martu. Sa ke nejt e fejume? Allah, e kom harru tashti. Pa harroj. A, a ke bo çejz dhe këto senet çka shkojnë për martesë? Atëherë jena çejzu, kena punu me vek, këta në senet. Qa ke punu me vek? Janë, qylima, dekica, Gjithçka. Sa jana i ke bo? Jastaka, a? Sa jana i ke bo? Po Një, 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 që shpesojnë atyne? Qylym? Që, po, qylym, edhe janë, edhe jastakë që së thene, plot. Kur erdhe te burri këtu, a i patën kushtet ma të mira, ma luks se te, te shpia jote atje? Një te shpia jem s'i kum pas luks hiç, valla. Na kam, na e kam majtë nona qysh ma mirë. Mhm. E rezallë s'a konë. E këtu kur erdhët ma kallabllak te burri, a? Këtu jena konë bashkë. Sa antarë jeni konë? Tri shpi, tash tri jena bon, bashkë jena konë, 8 vjet e gjysë. A i ke gjetë vjehrën këtu? Ja, vjehrra më ka dek pa çikë kur jem konë. Baba këtina, ajo nona këtina. Ajo kunata jote u konë ma e madhe se ti, a? Po, aja s'ka pas këni hiç, dhe mera ka pas emrin. Po, a, a, a të ka mësu ajo se ti the s'kum dit me gatu, masi që erdhe te burri tash ti u dash mu mësu me gatu e sene. Po, me, une me gatu edhe me së mësu kum ditë, edhe te atje kum gatu ka herë. Për shembull, prej sabahit që je çu, ça ke bo gjatë tënë ditës? Je çu, ke la, ke fshi, a ke dalë n'ara, ça ke bo? Po atëherë kena korr grune, kallamaqe, tani kena korr, atëherë në para.